Mirëmëngjes të gjithëve, miq të dashur, mirë se vini në wake-upin e kësaj thëne. Mirëmëngjes të gjithë. Dhe pasi fundjavë të bukur me kohë të mirë, besoj që shumë kush ka marrë energji të duhura dhe është gati ta nisë ashtu siç i takon në fakt një fillim jave që duket sikur Marsi nuk po na zhgënjen, edhe Moti është i mirë, është i ngrohtë, ditët janë me diell dhe ne shqiptarët me thënë të drejtën në ka një gjë me cilën nuk ngopemi është dielli. Absolutisht po. Njerëzit mund t'ju zhgënjejnë, ama kurse si muaj destinët jo. Se kështu janë ca gjëra. Dim t'i zgjedhim njerëzit nuk zhgënjen. Ama çojini ata ordiner atje ku i takon dhe dëgjoni ata që t'ju zhgënjejnë që ta përmbledhin edhe një herë. Detajet e Motit nga Adiola Bani që përgjithsisht, jo për të përqefim, por përgjithsisht nuk na ka zhgënjyer. Tani viti është i gjatë, megjithatë, mirëmëngjes Adiola. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Po ne me zë të kemi më Adiola. Mirëmëngjes Adiol, si e zgjuar ti sot? Kam e zi e pres mëngjesi. Sa e ëmbëlqie. Po të jeta ju e ëmbël të paktën me qenë se ne sot me sa shumë nuk qenë kërkemi dhe aq. Mirë Adiol. Si jemi sot? Fundjava doli ashtu siç ti the. E hëna doli ashtu siç ti the, do me thënë unë nuk erdha me çadër në punë, se kjo ka qenë pyetja e fundit për të premten. Tani na thuaj më shumë detaje. Atëherë sot gjatë gjithë ditës do të mbetemi kryesisht me motë të kthjell në pjesën më të madhe të territorit, ndërsa pasditja sjell shtim të vranësirave në zonat veri perëndimore duke rrezikuar dhe rreshje shumë të dobta shiu në orët e vona të pasdites. Ndërsa dita e marrë do të mbetet kryesisht me kthjellime dhe vranësira kalimtare. Më të shpeshta këto do të paraqiten në zonat malore, ku gjatë mesditës dhe pasdites priten shira të izoluar dhe të dobët në zonat veri lindore dhe juglindore të territorit, ndërsa orët e vona të natës së ditës së marrë do të sjellin kthjellime edhe në këto zona. Ndërsa për sa i përket temperaturave, sot janë rritur lehtë në mëngjes, ku minimumi ka shënuar 3 gradë Celsius në zonat juglindore, ndërsa mesdita do të ulë maksimumin me 2 gradë duke shkuar deri në 21 gradë Celsius. Dita e marrë do të sjelli një rënje të lehtë të temperaturave në mëngjes, duke bërë që minimumi të zbresi në 1 gradë Celsius, ndërsa mesdita ruan vlera konstante, një rritje të lehtë 21-22 gradë Celsius dita. Ngrohtë sërish, domethënë. Sërish do të jetë ngrohtë. Ndërsa për sa i përket territorit të Kosovës, sot vijon me kthjellime deri në mesditë, ku vranësira do të fillojnë të shfaqen thuajse në të gjithë territorin e Kosovës, por nuk priten shira. Ndërsa dita e marrë sjell kryesisht kthjellime dhe vranësira të shpeshta në Kosovë, më të dendura në jug të territorit të Kosovës, ku priten edhe shira të izoluar gjatë ditës së nesërme në orët e pasdites. Qartë. Ka çështë? Temperaturat në Kosovë? Po, patjetër. Sot temperaturat në Kosovë nuk sjellin ndryshime nga fundjava, pasi ka ruajtur vlera konstante edhe në vlerat minimale dhe në vlerat maksimale, duke bërë që të luhaten nga 3 gradë në mëngjesi deri në 18 gradë Celsius mesdita. Ndërsa dita e marrë do të sjellë një rënje të lehtë në mëngjes, por edhe në mesditë me 2-3 gradë Celsius, duke bërë që maksimumi dhe minimumi të luhaten nga 3 gradë Celsius, nga 2 gradë, deri në 15 gradë Celsius. Maksimumi. Shumë mirë, lajme të mira kishim domethënë nga Meteo Albe dhe nga Moti. Adiol, të falenderojmë, javë të mbarë ty, një të hënë të bukur. Gjithë të mirat. Ne nisëm me një këngë italiane me ishte dashur, kishim kohë pa e dëgjuar, megjithatë në Top Albania Radio transmetohet shpesh. Edhe donim që ta kishim edhe në program për të përshëndetur dhe për të zgjuar kështu mirë e me një mesazh të këndshëm me një grup i cili ka kohë që nuk bën muzikë. Janë Xhemeli Diversi. Kjo është Meri. Ishte dashur ne rikthehemi në program, është momenti tani për të parë bashkë në këtë pjesë, në këtë fillim të programit, titujt kryesorë dhe informacionet që qarkullojnë në portalet kryesore të informacionit. Dhe siç ju e dini, sepse jeni shikues dhe dëgjues besnik të programit tonë, ne nisim me topvisionchannel.tv. Faqen zyrtare të Top Channel, aty ku ju informoheni në mënyrë të shpejtë dhe sigurt dhe besojeni informuar për shkak se keni ndjekur sigurisht derbin e mbrëmjes djeshme. Ta ulim pak bazën vini se dua gjithë hapësirën dhe vëmendjen. Inter fiton derbin, parakalon Milanin në renditje. Është artikulli kryesor i topvisionchannel.tv për gjithë milanistët që po na ndjekin. Na vjen shumë keq, po këto janë lajme që kohët e fundit i dëgjojmë
pak herë edhe nuk na qëllon shumë të festojmë për tilla çështje, edhe për tilla gëzime. Ndërkohë ecim më tej dhe rikthehemi halleve tona, që do të thotë fajde edhe për biznes. Banka e Shqipërisë 17% e borxheve nga burime informale. I pastrehu bën gjestin e rrallë, gjen portofon njofton zotin pedagog Artesh. Kush e spionon të Aleksandr Kondon ekskluziv sjell dosjen e përndjekjes së tij. Ka qenë transmetim pikërisht mbrëmjen e djeshme. Lexoni më shumë detaje duke klikuar tek topvizchannel.tv, sikurse e gjeni edhe videon në kanalin zyrtar të Top Channel në YouTube. Tek superiorja ratiset Partizanin në krye me 9 pikë më shumë se Kuksi. Jemi tani me gazetën online Shqip. Gërdeci dhe trafiku i armëve, gjykata e Floridas rrëzon djalin e Berishës. U aksidentua apo e vran kush e spionon të Aleksandr Kondon? A ka psuar një parainfarkt kryeministri, Rama jep përgjigjen. Flamuj kinez në Rina si deputeti Republik Bananesh. I shpëtoi atentatit me armë, zbardhet ngjarja tek komuna e Parisit. Gjithçka rreth këtyre informacioneve me më shumë detaje duke klikuar tek gazetavizshqip.com. Shkojmë tek panorama tani, edhe jedhëm një sy bashk titujve që ofron në këtë fillim jave ekskluzive. Plas në kombëtare, Strakosha humb avionin, Panucci e lë jashtë. Video në brendësi derbi çmendur, Interi mund Milanin edhe me mungesa. Boj Veliajt studentin na tërhoqën zvarr në bodrumin e bashkisë. Foto në brendësi, ministrat e Ramës përgdhelin deputetet zonja. Zbardhet konflikti pse qelloi me çifte pronarin e furrës së Bukës, autori. Mësuesit e rinj në provim për licencën ja datat dhe kriteret, një tjetër shkrim. Ndërkohë kemi kaluar tek gazeta shqiptare tani. Protesta, policia procedon 33 persona me styrje dhe gazment bardhin, ja për çfarë akuzohen. Vrasja tek liçeni, zbardhi dëshmia e mikut autorit, do më kujtoi lekët, kush e duron. Nga ATP-ja grafik për takime dhe ankesa për dosjet e pronarëve, një tjetër shkrim ky që e gjeni tek portali i Gazetës Shqiptare, sikurse gjeni dosjet nga viti 93 deri në 2013, është lista me 6611 pronarët që marrin parat. Kemi kaluar tek shekulli tani, shkojmë aty për të parë bashkë në këtë të hënë titullin kryesor e vrau në sy të djalit ja dëshmia të arrestuarit për krimin tek liçeni artificial. 3 artikuj tjerë që shoqërojnë kryesorin janë: kryeministri lidhur me krimin, edhe Al Jazeera pasqyron krizën politike në Shqipëri. Ndërkohë, tentoi të vriste me armë, policia zbardh ngjarjen dhe identifikon autorin, dhe pezullohet koncensioni i Tecit Vlorë, probleme në tender. Është e radhës, faleminderit. Është e radhës gazeta Mapa Online, bota nuk mban zi për muslimanët. Tentoi ta vriste me armë në mes të Tiranës, policia zbardh ngjarjen, tjetër material ky. Basha tek Al Jazeera, qeveria tranzitore me njerëz të gjithë pranuar. Unë razere, banorët e Astirit nuk ndalen ndjegin goma në rrugë. Zbulohet i riu që i hodhi boji Erion Veliajt. Ndërkohë, tek gazeta Tema shkëm tani për të lexuar mes të tjera, qytetari digjitali doktor Berishës, 2 vendime gjykatash dhe media në mes. 3 anët qeshëraket protestës, tjetër material ky i gazetës Tema. Balla paralajmëron shkëlzen dhe Sali Berishën, gjykata amerikane rihap Gërdesin dhe fundos Berishët. Dosja plot, gjykata Floridas varros shkëlzen Berishën, i rrëzon alibin për Gërdesin dhe trafikun e armëve. Disa fjalë për Gërdesin që nuk i prishin punë askujt, tjetër material ky tek gazeta Tema, që i lë radhën tani lapsit. Tek lapsi qëndrojmë pak edhe lexojmë mes të tjerash media ndërkombëtare. Protestat në Shqipëri, Serbi dhe Maltëzi synojnë largimin e qeverive të korruptuara. Washington Post, protestuesit sulmojnë parlamentin, Rama nuk tërhiqet. Akti 5 i protestës, policia thyen aksionin e opozitës, dhe The Telegraph, rrëmbeu nga Shqipëria kandidat për sloganin më të keq turistik. Tentuan të hidhnin boj Veliajt, studentin na ushtruan dhunë në bodrumin e bashkisë. Aradinaj, prej shqiptarëve askush nuk mund të marrë më tokë. Largohet nga detyra kreu i hipotekës në Elbasan, ndërkohë që ne shkojmë tek syri.net. Përjashtohet nga skuadra, humbi avionin, Panucci bën të pabesueshme në yllit të kombëtares. Kalojmë në tjera zhvillime. Sulmi terrorist në Zelandën e Re, Facebook fshin 1.5 milion video. Reagon Balliu, pse shqetësohesh kur të përmendin gjendjen shëndetësore ka të bëjmë me parainfarktin e Ramës. Aludimeve, qartazi. Interi fiton derbin dramatik me Milanin, 5 gola në San Siro, ishin ata tifozët e Milanit që kaluan sigur një parainfarkt,
gjatë zhvillimit ndeshjes, ndërkohë gëzuar ditën e vet, qytetarët tallen keq me Veliaj Endko. Ndërkohë po më shpërthenin boksi, po më shpërthenin, po një herë në vit na takon ti bëjmë cop. Okej. Kalojmë tek politiko.al tani. Foto në festimet e ditës së verës kërkohet drejtësi për Ardit Gjoklajn. Al Jazeera kronik për protestën e opozitës, Basha, qeveri tranzitore për të dhënë fund blerjes së votave. Mediat ndërkombëtare instalohen në Tiranë dhe Paloka tregon qëllimin duke paralajmëruar Ramën. Foto mos i helmo fëmijët, marshimi i heshtur i trinjve në Tiranë kundër përdorimit të gazit lotësjellës nga policia. Një për nismave më të mira të marra në mes të festimeve në kryeqytet. Ndërkohë, procedimi penal i 33 protestuesve reagon Basha ka nisur në emërimin mbrapsht për Edi Ramën. Dhe tek monitor.al që ndrojmë tani është momenti për të parë bashk disa prej titujve që kanë të bëjnë me ekonominë dhe zhvillimeve që lidhen me këtë fushë. Çmimet e apartamenteve në Tiranë po arrin nivelin e 4.000 euro metri katror më të shtrenjtat në rajon. Në zona ndryshme ama prekin këto nivele disa zona të kryeqytetit. Auditimi i partive politike, shumica të zhdukura, ekspertët nuk kanë mundur t'i gjejnë. Dhe bankat rrisin depozitat në valutë në Bankën e Shqipërisë pas rregullores që frenon ikjen e fondeve jashtë. Shpejt e shpejt, 3 artikujt kryesore ekskluzive tek Panorama Sport, plas në kombëtare, Strakosha humb avionin Panuçi e lë jashtë, hasur edhe në disa prej portaleve tjera. Giannis i madrishëm në humbje, Raptors dhe Lakers zhgënjejnë. Ndërkohë, ishte Sport Express, tani Telesport. .al shkruan nuk ka kompromis, Panuçi pezullon në Strakoshën. Ishin titujt kryesor nga portalet nga vendi. Tani është momenti portaleve të huaja. Yes. Faleminderit shumë Isli Islami për kalimin e linjës si çdo mëngjes. Ndërkohë që do ta nis sigurisht me TG.com dhe në krye titull të TG.com s'ka se si mos ishte ajo se çfarë ka ndodhur me derbin Inter Milan, që me sa duket Milanin e dërgon në shtëpi me humbjen 3-2, të paktën. Dhe kështu thotë edhe titulli në TG.com, fakt l'Inter da un calcio alla crisi con il derby. Do me thënë i fut shqelmin krizës së derbit edhe diskutimeve të mëdha, ashtu siç ndodh në fakt edhe në Tiranë her pas here teksa luhet derbi, madje edhe ne diskutojmë Wake Cup, gjithë atë atmosferë dhe tensionin e madh që krijohet, që e vetë derbi e mbart me vete. Ndërkohë që mbas TG.com me vëmendjen tek sporti shkojmë tek Deutsche Welle, ku vëmendja shkon tek masakra e ndodhur në Zelandën e Re, me sa duket mbas kësaj tragjedie do të ketë një rishikim të ligjit për të forcuar, le të themi, përdorimin apo kufizimin e përdorimit të armëve në shtet. Ndërkohë, nga Deutsche Welle shkojmë tek CNN, do doja që të merrja vëmendjen tuaj në një artikull në fakt që vjen si një zë më vete, pasi lajmet e tjera i kemi hasur ditë pas dite, por gjithashtu janë të dëgjuara, ndërkohë që ka një analizë dhe një lajm që lidhet drejt për së drejti me shëndetin e të gjithëve, është mbi përdorimin e aspirinës. Besoj që shumë kush ka dëgjuar her pas here se si konsiderohet përdorimi në doza shumë të vogla e aspirinës si një hollues gjaku që mund të parandalojë deri diku sëmundjet e zemrës, ndërkohë që nuk është kështu. Duket se ka një studim që e hedh poshtë këtë teori. Kështu që e gjeni tek CNN, klikojeni dhe mund ta lexoni. Ndërkohë që në The Guardian më në fund vëmendja është mbi tragjedinë e madhe që ndodhi pikërisht në Zelandën e Re, edhe pse ka një rifreskim të lajmit minutë pas minute, sekond pas sekonde, patjetër që vëmendja është tek tragjedia në Zelandë, të gjitha ato çfarë do të ndodhin, por jo vetëm, edhe deklaratat e shumta që kanë ardhur në fakt të pakonfirmuar, qoftë edhe nga ISIS për një hakmarrje të mundshme. Okej. E përmbyllim fashën informative edhe me kursin e këmbimit valuator. Shumë kush për jush që ka interes tani hap veshët mirë edhe nxjerr portofolin për të numëruar lekët, sepse $1 sot thyet me 110.8 lek. €1 sot këmbet me 125.1, një frank zvicerane sot këmbet me 110.1 dhe një pound britanik sot këmbet me 146.5.
Ndërkohë në raportin euro-dollar, sot $1 këmbet me 0.88 eurocent dhe €1 sot miq të dashur këmbet me $1.13. Ishe krejtësisht i qartë dhe delikate kësaj lexoje kursin e këmbimit. Dyshoj që ne dhe duhemi si motra, nuk është kjo në fakt, është Shakira dhe Rihanna që vin tani në Wake Up.